pe pjesa tjetër e studios tonë. Së dhe ejten, që ka me bot ejten? Pite, tri, shnet. Ka për diska që atje. Pështoj. I më gjesë dhe njërë të përakomi, Në mëngjesi sot paskotarë dhe me një zonjë. Mirë mëngjesi dhe mirë se përkomi. E kemi këtë një famër të këtë, po pozicionuar atë qëto. Falem derit shumë, është knasje jemja që jam pjesë e këtë emisioni. Ju falenderoj shumë që jeni prezente sot dhe po besoj se jo rastisht sot djemë kanë marrë për forcime. Jo rastisht, më fa kur erë dhe aparë se me sa pasion zonja e pregadis të brume, kështu që pa që e ki një pasion për këtë punë. Po. Qka keni me negatu zonja sa adete sot, me shka do të abefasoni? Sot ushqime tradicionale i kemi, sot kome pregaditën pite, një krelon me mjëll misri, ombërsir me mjëll misri, ma shumë me mjëll misri sot dhe ka menyen. Po? Ju lumë shumë durë të më përfënë shumë le parë se... Surpriza tjera. Se realisht gatesat kanë fillu para se me fitu në emisionin, përshkak se kemi vetëm 2 orë në dispozicion dhe nuk mund të arrijen gjitha të kryen brenda 2 orëve. Por, këtu kemi edhe Petritin dhe Erisonin të cilët i kemi pas që nga hëna, e sot përsho edhe mishat, që ka me pas tjetër? Do të ketë edhe të shëruar një salat që bane, salat për shate që kina në në menyn tërë, pastaj për fund krejt e kina mishin special mish i brive, i gjysëm i terër, po pastaj e rëzik dhe do të përgohet me perime me. Eshë qërshë si e më në dietë. Kjo ke ditë për mu. Sot s'ka. Sot të bëjmë dile. Apo atë di që unë e jëmë dietë, për atë po më gatë mënë, sotë zakonisht gjatë krejt javës nuk e t'jëmë gëzua pas që ka kështu Reqita që në shëndechme, kështu që së tradicionali e përshim. Po, të janë të shëndechme, rallisht, dhe të mos me të përshim. Me mozë. Edison, e imi gati sot? Gati. A ki bu gati në Barcelit? Shkoj javas nga tregume një Barcelit, Edison. Pik nga kam vetë, po edhe një tjetër. E flia se dhe është me mishë apo mishë? Një pa mishë. Zë, sa djetë, fëllimir, do të kuptoj pak më shumë për brumrat, si kemi i bo, sasijat, këtë recetat. Keni mishë ju prej këtëve nga pak. Tashti e filloj me një pite, me djath. Ta një vazhdoj me tjerat. A të shumë të bo brumin pakës? Po. Apo nështë është herët dhe një pite? Jo, e filloj unë me një herë. Po, në qëfë se mund është nga të regu ato anash. Vetëm krep edhe uj, bëhat brumi për pite. Po. E në qëfë se nuk din dikush për shambull me tahmen me pregadit. Unë e zakonisht me tahmen për të. Me tahmen. Nuk ka kështu diska që mu i me mësu dikani ju. Se këti kam nga shto. Qësh jam su që ashto. A të rësol, nuk me tahmen ja qëtë. Sa dhëmë një. Ti se këshyri me lukë, veshë është të shkaj. Qështu përbësaj se krejt në anë tona i pregatisë në zakonës. Si pregatisë të ushqimet tradicionale dhe... Unë e qashtë të punë. Dhe përbësaj që janë shumë të shishme dhe kur provohen në Bellevu restoranti në Jezerc në atë pamjet të mrekulueshme, pamjet bukur. Ta ma mu. Kur e shuajmë që ka mjell njaftushëm, po shuajmë që është pak e langshme, duhet me që në bukë shtë? Jo, prap, vazhdoj me mjell. Po, vazhdoj. Ma një botë jo shumë i fort, meson. E shofim të ashte. Qërit mësë, edhe të smet, mas 4 jave kemi të zhinën të njërë. E mund dhe një pastaj me më këshyr krejta ata kuzhinjera që në kumë pjesë e emisionit tëmë, në po që shpregat e sërë. Edhe mas një i prez dokumente. Jo, kena me i thirë dhe me i përdu, se me i tafë në si që do këtë bukur. Ma mirë veç mi pa, kisha thonë, ma mirë abas. Dhe më thonë, i vetëmi që do të helmohet në këtë mes, është abas. Abas klasnikë. Pregatit to. Atërë, me diri sa brumit përgatitën, ne po vazhdojmë me rjedhën e emisionit dhe do të bashkohëm e sërrisht e ju të shohim me procesin tutje. Mu më duke të shumë interesant, përsta e është trirja petve, ose, ej, unë e di me, ja, lidhë në njëzën kolegjve, a thonjë me ka? Me ka, përshdojmë. Jam su në qëtëm për një mërë. Sfidojnë, se po më duke të pësat veç jam su. E provojnë. Ja, ku jemi? Gati është brumja? Po, brumja është gati, mojna me punu të ashtë. Kërkush më beson që në di me nëzënkëthizën, po e këmë sushtë në emision, me nëzënkëthizën e brumit. Apo ma do një kulaq? Po, me njëherë. Qështë do?
Edhe që është një metodë tjetër në mësazën e bukurie, se unë me shkjo më dështojnë, vërë. Ska ljetë, e bune pak me mirë. Që është të tash me dorë? Pak ma letë, e bënë bërë, qashtu, ma letë. Që kallëm këtë është në dojë, gëllëse në sënone. Heqë më sënalë. Me nësio me dollë mirë. Kur logaritë që është të mënë? Pak me mirë ma shumë, tani shumë ma letë, e ki pu. Për ndryshe jemi duke përgaditë pitën me djathë. Me djathë, pu. Mirë, u kryqë kjo, e bo mirë? Pus, super, mirë. E, ja, rezultati gjusëm e sukses shumë. Rida, dim di? Paj, di, nuk është të zdi. A përdo të më sfidua, me provu njera? Ajde, vetëm pak ma vonë. Ajde pak ma vonë, dojmë. Kemi bakën aty s'ka ku me na pritë shumë. U rikëtujem kështu në studio, ashtu si që paralemro edhe kolegu i Mabazi, do të kemi një live, një intervjis në përmjet Viberit, në përmjet linjës e Viber, shtu që vetëm pas pak në Preshev, por te vendose mu me më sfidu, me dita, dione, me pregadita, edhe do në sfidu njave në vazhdem, shtu që e kësha po, ndoshta ndërku se si po bëhet hapja e petave nga zonja Sadete, edhe e kësha provu edhe vetë, se jo. Hajde. Hajde, shkojmë ka dalë. Skenarin, që ku bëjë lo skenarin? Dur të lira. Hajde, fillujnë të ashti. Hajde. Do me thënë këto e bëni në këtë formë. Po. Ska në bëjë për të lusën këta? Jo, të ashti jo, pak ma bunë. Prap me lynën e petës. Po, rëndsh fillojnë atë qëto. Ty i petat edhe ty i lyre. E vrejta që edhe pak ma irët ka qenë e lyre peta, kështu që kjo po bëtë për herën e dytë. Po. Hajde ta përvoj një rëdhone, të bëj këta hone. Po, edhe... Shkujnë a rëndsh, qëtë procedurë që shto rëndsh. Okej. Edhe, ja, bashkan gjithësim kësaj tjetërës, ha? Po. Po, sigur kjo. A peshabaz, a peshabaz. Edhe ma mirë se une. Dhe me thënë, kjo është procesi që duhet me u bo peta hapja me anë të duarve. Po, ta është e ma shumë peta? Ma vënë të anë e me... Oklagiz. A bo me anë të oklagiz, unë është të këta. Po. Që që tha, Bazi? Tolus, në përmje Tolus. Mirë. A ke hapsir mjaftu shumë për me hapje të këtu me Tolus? Po, s'ka është shumë, po mirë, mjaftan. Dhe me thënë, duhet ka që hapë, në? Sa do qëtë prafër Sa është të tepsia? Sa është tepsia, dhe me thëmë, sa është tepsia, ashtë mund të hapet edhe peta. Edhe peta, po. Nga dalë, nga dalë, i bojmë të gjitha. Qëka po prejmë shefi? Kelona Misrit. Kelona Misrit. Qëka ka ndohë ka shpejt, wow. U ka ka nërë para neve, këtu sot mera njës nga tesë. Sa të kina dhe sa dhejti me neve, një portak. Po që që në Tiganë vëtëse keni vendosë mishna, ka pëllu me o pjeka po dhe pjeka? Ja, jo, akuma jo, veqëm e këna të vendosë. Po pëjshojmë edhe disa perime, karot, kungulesh, kërpuda, edhe speca. Këto dhe edhe rëzmarina. Rëzmarina për ndohë këtë paske favorite, se për shoqë të vendosë peshë zdo dit. Edhe në peshke patëm edhe, su që në zdo gja. Kjo këtu është... Putere. Putere. Që i japëshi e shumë pak putere. Matë mirë. Zdo gjëje. E këmë pa që po pregaditë shumë në recetat ndryshme. Jo veç në pregaditën e ushqimeve tradicionale, po për gjithështë. Putere, po, që shkohan. Shumë, shumë aromë përvëkuese. Jo, rastesht, në pak, sa deti tash e ka kohën për me i vendosë brumëna që i hapën pak ma herët në tepsi. Tash me otologi. Shkojmë pak oklagi edhe pas taj vendosë në tepsi. Qisme në tepsi. Ndërsa zonja Sadete të përfondoj procesin të hollimit të petëve, shka i të butë? Në jam të bu një kërlon me kërlon në rollod, me ajvarë. Jam të bu gote, a petë jelëm Sadete, të mi shka baj gote. Po të jelëm të bu gote, ja? Shka baj gote. Rësëmsh? Ti apë një mënesa, a ti po përnë... Pështilë në ma shumë. Po edhe këta që pështilë në krynë, në gëgja shumë punë, kështë që... Po, shumë, fokë një se ta po piqën njaftu shumë. Kjo një majtë i që... Për krelojnë me duqë, a kom dëgju, po krelojnë rolat, në fakt, nuk pas kam dëgju, dhe e të një. Nabe.
madhe, qërë. E di që sot shumë prej jush në shtëpi tuaja keni me uqu edhe me gatu këtë çfarë zonja Sadete dhe djem nga restoranti Bellevue në Jezert si kanë gatu këtu në për ditën barë. Është edhe nxehtë, me nxehtë po presni dy gjyqdarë më të fleshëm. Por me i provu, dihet. Mish i çkafit është ai? Mish i brive, dviqet. Dviqet, brive, dviqet. Gjysëm tërë, ra. Para më në qëfar kombinime, a? Shumurime... Me për ty... Shumurime... Që kanë ambet që dytet kjo kongë? Po, rojmë ditindje shumë. E se në ka ditindje në Ndoriko edhe agjitërim duke, ta? Apo edhe agjitërim? Urime në sejnë duke na po, drejken e keni prej neve sot. Gjitha gati. Jurojmë krejt mirat. Pitja ishte me djathan. Po. Me djathan. E një aromë... Falë, së të në... Së e jonë pojësirës, është këto, është pjekë, shumë është pjekjes, është me mjëllë misre. Me mjëllë misre. Me shërgatë. Për duke që të spishte. Jo. Jo, a? Jo, të spishte nuk është. Jo, të spishte. Ha, shumë të spishte, që atë në kërë. Po, pa në kërë, duke. Kjo ndoshtë allë ma mirë. Me në zisë pres me provu. Pjeta e fundit që më përqenë ma shumë të, zonja Sadete, është kjo ansoria, kur pregatitë të pitja, rrethe, po. Pita e hankore. Po, i përqenë shumë. Të këtë tani do pjotë... Do shka me bojë pak rritin pak ma troshë, të me pos ma shumë. Ma shumë. Ani, të me i vazhde pjesën tjetër e onë, atë ku është djathët. Sot si jem të ju nda kuzhinës. Veq në kuzhinë, a gjithë kohët. Po të në këto gjana, të në këto receta që i kam pregatit, po më duko që kemi ko për së cilën me i komentu nga pak. Po veç dhe veta jemi mëre, veç dhe veta jena që kena me provu. Nuk dhja kemi mujt një adalë. Qërë, kështë një reagimet, kështë një reagimet, kështë një reagimet. Krejtonë edhe apo asë kemi me i provu. Qëka është kjo? Qëka është kjo? A më dëshme nga të regu pëse e ka muatë që të lojnë gjyre, e të e kemë dukët pak ma i rëtë që... Po, kja e ka muatë gjyre në shkoke e ajvaret. Ajvaret, po. Në qëmëse mundët kamera pak me fokusu? Në ku dëna me se shkën të poshtë. Vetëm pak? Në se tash me marën, edhe për futit. Në po. Êshtë gati për pjekje. Mosë ndroni kuadrin, regjia, mosë ndroni kuadrin. Kjo është rodata, ndërkohë, në njëherë poshtë, po është një që ka gjithka tjetër. Dhe një sa dhe qka është? Kjo është bukë shtëpje, vetëm se me dekor. Me dekor. Po. Sigurisht e keni donë blumin me ardhë? Po, ka ardhën, tashti e i kumbok e furmën. Edhe njëherë du të me ardhë dhe pak për me pjekë. Dhe të më shkonë shumë blarë. Edhe pak pushar. Më shkonë shumë blarë. Ju, besaj që ju. Edhe e bëhet gati. Ndëko, mishi ka fillu me u fërgu, kjo është... Mishi brive. Gjysëm i tërë, no? Gjysëm i tërë. Edhe vetëm keni me fërgu, apo keni me shtirë në furë? Kina shti e kina zi pak, e kina vëgu të shkoke që s'na përmë të e kuha. Pashti pe fërguin pak edhe shtina në furë më rejshke dhe pak edhe bon të fantazi. Edhe perimet? Perimet shëqruz. Shëqruz të mishi. No comment. Ka njerë s'ka nevoj për shumë fjallë, këto dhe me thonë s'ka nevoj për shumë fjallë. Definitivisht, unë e Verinda me dhe të presi me i provu, sigurisht përshije nuk po dëshojmë, sepse në gjemë të Bellevue-së nga kanë dëshmu që janë specialista në gatesam, tashme edhe zonja vetë se prej aromave e kemi dhenë vullën e një kuzhinjeri super të mirë, kështu që me dhe të presi me i provu. Opa, ku jenë mërë ushqimet? Shumë krejt, krejt ushqimet. Pas të në hongër kamermanët. E po te aromë fantastike, qërësat mira, kena me hongër veqë une Rida, shkun ato gjatë bisedës i kanë marë krejt. Që kam e pa u gatu, hajtë të që e që kam e për neve? Ta shtje kemi edhe bukën. Bukën edhe mishi. Vetëm edhe paka. Vetëm edhe paka. Cilë është ushqimi që bëni ma me qekë për këtune tradicionalve? Po brumrat për gjithësi. Krejta? I baj po. Cili kërkohet ma shumë për klientëve? Po zakonisht flijat, pitët. Flijat. Jënë matë preferume tona. Po. Dijen që të rëndet.
Gjithsesi edhe diçka flija sa mirë të do. Flija vula është në bukët e fundit. E mishi është gati me gjas, ha? Edhe pak. Edhe pak. Edhe pak. Okay, ne kemi edhe pak minuta kohë, në fakt edhe 9 minuta deri kur do ta përfundojmë me misionin, besoj për 9 minuta, ha? Ha? Okay. Atëherë pëndalëm të kjo ëmbëlsira këtu, për gjithë shëta që nuk në kanë pa, po të regojmë recetën, si është gatu, cilë është përmbajtja saj, sasia që duhet për me u bolë një tepsi e po, tijo. Po, këtu është një buter, ka miel misri, miel pak gruri, ka shërbet, ma shëqer, shërbet, po. Po. Edhe, adiqka? Edhe, kokosko, ka edhe kokose, o kokosi jep shumë shije. Po, susamko. Po, po e shumë që... Ma kresurët qëto. Definitivisht... Fjumur për pjekje, po. Ka me janis, ka me janis. Dere sa djemë të... të përfundojnë recetat e tjera, ne do të vazhdojmë tutje me shku të tryeza, cila po duket për mrekulli dhe atje po na pret edhe dikush tjetër, një zonjë e cila është menaxhere e restorantit Bellevue, e me cilën do të flasim për restorantin, për ushqimet që atje zakonisht ofrohen për klientët. Sigurisht, puna asaj e palëllshme ka qenë mjaft motivuese që e bën, kështu që kënaqësi ne do të kemi mundësinë të rahatohemi te kanti tjetër ku janë shërbyer edhe gjithë ato receta nga kuzhinierët e Bellevue. Okej, okay. Atëherë ne ju presim ndërkohë sa jeni gati. Tashmë zonja Bukurie është vendosur aty. Çka ska në ardhur neve. Përshëndetje dhe gjithë ndërkohë. Mirë se keni ardhur, që sofëm ja të kemi një gjithë. Mirë se keni ardhur, zonja Bukurie, faleminderit që na keni sjellë për këtë ditë këta djem dhe sot edhe zonjën Sadete me recetat e veçanta të Bellevues. Po shohim që aty ka gjithçka, prej ushqimeve më moderne bashkohore deri tek ato tradicionale. Po. Fillimisht, sa është e vështirë një zonjë të menaxhojë një restorant në një pjesë turistike të Kosovës shumë të frekuentuar. Po, është pak e vështirë, menaxho. Është pak e vështirë. Kur ne bisedum pak më herët tash sa motivuese gjithë ky vullnet për me finalizu punën në këtë mënyrë, edhe ja rezultati po shihet nga stafi fantastik që keni. Ku e merrni këtë vullnetin që keni edhe dashninë për punën që e bëni? Po, mas pari na e duim këtë profesion. Edhe me përkrahin edhe të punëtorëve gjithë që i kemi shumë të mirë. E arrim atë qëllimin tonë. Si është ai bashkëpunimi, energjia që kalon në një ditë të zakonshme? Bashkëpunimi është i mirë. Punëtorët janë të mirë, dëgjojnë, kanë ide, kemi edhe ne ide, do të bashkëpunimin bashkë, mujna me bon, këto që janë këto tash. I keni besuar kuzhinën një shefi 21 vjeçar. Po. A keni pas dilema, fillim, ku dhe keni pas, sa i ri është shef kuzhinë, a kena mja dalë, a kam mja dalë aji? Në të vërtit, ku ka orë këj të na, me kërku punë, më s'ka bëfshë, ka qenë 18 vjeçarë. Edhe unë kërë mërë një interviste, pyta thash, a ke punu dikon, tha, ku punu, tha në forët bukës, tha, durët i kam të thyne, a për denat pjesën që i kam levizëse. Edhe atë e kuptuva që kë, po mja dalë. Edhe kuzhinjer, të na është bon. Përvojën të na ka bon, bon shumë interesun, e konë në gjakët punë edhe. Për 3 vjetë, për 3 vjetë, ka arritë që të bëhet shef kuzhine, me trajnimet në shkollat me kreqe i ka bëhe edhe për vojën të ju. Kurse, ka bëhe. Po ta ishën edhe kamarjera të ju, në këqëri, këqëri, ja, pa, pa, pa. Pa, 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 ka në shtru edhe këtë profesion, kur ka posë nevoj. Pra, gjitha këto kanë mundësin me ishju që po ishojmë në këtë tavolin edhe në Bellevue. Ka me janis. Këto janë krejtë ushqime tuna. Ka me janis. Tradicionalja, modernja. Edhe këtu shërbejë në restaurantin tunë. Ka me janis, do njësë, Bukurie se... Ka dëni. Ku përna propozani jo? Shpresoj t'ju pëlqej juve dhe shikuesve tonë. E ju që përqërnja ti, hajde, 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 hajde. Gjithë bashkë. Qërën përshë e ka rinjë kënë dikujt për juve, se une provejnë kom fast food. Pret. Oke, kemi edhe një tjetër. Atër, Zena Sadete, a është tjera parë Zena Sadete që keni gatu para kamerës? Ullë. Edhe a ke problem? Jo, shumë, që rekomendoj jo. Pret se skalivje, skalivje. Që, o, pret se së shpe, falem dhe ullë. Komend. Që ullë, shtu? Hajde.
Atëherë ne është koha me fillu me i provu, se kemi vetëm edhe pak kohë. Këto edhe me i përzi ka pak skadert se janë dhumra kërësisht, vetëm të sjella në forma të ndryshme. Shumë nalë bronë që të rrëmë, në fëmese, s'ka që shkallohë, zonja, sa dhe të sot? Shumë mirë, shumë. Është knarësi që jam pjesë e këti emisione. Knarësi edhe për neve të takojnë një zonjë si ju, e cila me shumë dashni e pasioni përgatit këto edhe kujdeset të duken edhe bukur për veç shishëm. Shumë faleminderit. E me djemë flasim nesër për knasin që këna pazja të tyre 5 ditëve se kemi edhe nesër. Që shizojmë zonjat për thotë më shumë. Atër, apo janisim? Po fillojmë. Unë apo janisim prej sa që kam përparë. Dëboftë mirë. Më faktu edhe unë mësova gogja shumë prej zonjës Adete këtë hapjën e petës e brumit. Në papje e kohë shumë pasion, kuzhinën e kohë, ba me shpirët e ban. Mas pari për ju. Shumë është e kujdesshme. Rida po shëbesh? Po, hajde. Që, oja, mira. E ki prekri. Po e bojmë një mix kështu? Preset, ja, me dojnë malet një. Na përpos këto i ftojna me orë dhe atje. Kështu? Pa të jetë. Bedevu, jezertës. Jo, që fa të shërani? E dhe shumë tira s'kena pos mundësi këto mi të regu. Kena dhe shumë tira në menu. Që nuk kena arrit për këtë kohë mi bon tjera. Jam vetëm 5 ditë, që në pashë më njën më të regu në djemë të kur fundis për vike. Shumë ka menu të mirë edhe që shosht vjeshka dhe kemë tradicionalin shumë të kohë. Edhe emri restorantit, pamja bukur. Pamja bukur. Oshtë të lartësi 1280 metra, lartësi 1080 metra. Ko pamje që eshe Prishtinë, Lipjanë, Ferizaj, një pjesë të bëgjivës. Definitivisht në mrekulli. Unë, dhe më thënë, nuk kam qare për ardhë. Juftoj. A që s'keme shumë kohë, këto e do vazhdojme sa ne, ta shka me produkt. Në bëndë vesh një pakës. Ja vlenë, besëm. Ja vlenë, abazë. Kjo më shëndurë të sa njësa ditë. Ta mënë në mënyrë tradicionale, në Shqiptatje. Po, në fakt edhe mishi gjysë me i dertë edhe kjo është tradicional, se na përpora gjithë në kemi tjerë mishin, apo kuptan, edhe kjo është tradicional, edhe mishi, edhe pitja, edhe pelona. Ta mënë me pikista koka. Leqeniku, a mundu me me thonë ashtu, apo s'mundu me me thonë leqeniku? Ma shumë kërlarë. Ma shumë kërlarë me thonë, po e pat një shie shumë të mirë. Edhe në pas ka marrë malin, në fakt, se tonë këtë konë në dietë, edhe kur e shrihova këto... Për këto pa problem, pa problem. Edhe është në mjëllë mistri, kështu që është pak ma letë. Bënë ma betë. Shumë e mirë, edhe spinaqja pas ka thonë shien shumë të mirë. Është diçka që zakonisht nana tuna preferojnë me pregadit, këtë regji. Është diçka pandashme, nuk shkon njava pa e pregadit pa po. Shumë interesant që nga është e jam. Qa ke qërë e latë me? Kjo është maj parë. Maj parë. Dhe që si këtu parëbol, së në halonë mirë me të. Shumë në zetu dhe. Në thonë që e rolata që e hapë majret është që kjo, kjo është rezultati fantastik që ka dojë. Falte, falë rritë. Ani, na po foli, na po boj ma vetë, a bo asë në filloj me i provu, me që dhonë njëm djetë, po provoj ka pak. Kështu që zakonisht të shohim që në këto pregaditje tradicionale që në recetat shkon edhe mishe, bëhet një farë lloj kombinimi i mirë. E kërkojnë kështu edhe klientat kur vinë Belle Vue. Patjetër, patjetër. Ne kemi klientat që ju kushtojmë shumë rëndësi ushqimit. Edhe ne kemi diasporën që e kanë kërkuar shumë tradicionale. Diaspora para më dhe shumë kënaqën kur vinë të ju pas disa viteve. Po, ata e kërkujnë tradicionale. Shkrune, preshta, që ka kërkujnë më shumë të? Një zërës në Bellevue më shku ka tjetë. Pitet. Pitet e në ato që kërkujnë ma shumë. Këto pitet e misrit, krejt kërkujnë të, si do mësë tradicionale, është për diasporën është në. Po shkak se si në vendin të në sko? Po normal. Ka do që shkëm pra së prap gatimi tradicionale të ne jënë matë mirat, dhe që i normali ma shumë të. Matë mirat në but. Në le vetët... Doha, do bukë. Në falë, në shikus, po. Kjo shumë e bukë, veç pëllojë ma bazen. Po shi, do të aty ajo në dhe shtia. O sa mirë, po folë, Rida, ka shenë e sa mirë është farë gazetare, që farë të dretë, dhe më goja, veç vazhdo. Veç falë, se këtu kakush është janë krejtë to. Në fakt, po duke shumë, po realisht nuk kanë me qenë nga me qenë zero pjotat, ku me realizu edhe një video, pas emisioni, rezultatit, para dhe pas. Dhe që bëfë shumë mirë. Shumë mirë. Më shumë, anë mërë me anë që e qofë apjatë. Okej, është koha me përfundu, jemi kretë minutat e fundit, edhe pak që të mbësirë që të regojë shikuzve që është e bërës. Jo, qatë mbësirë më ta.
Që me dorë për tretë. Edhe kjo mbështyrje tradicionale, në naftun është, me mirë misli. I mbetën e në të bazën, po më dobe. Shpesit të pëlqej edhe kjo. Aj, brën. No comment. Ju lumë që ndurët, definitivisht se cila ma mirë se tjetra. Po me më tonë cila është ma mirë, më prapë thëmë se cila ma mirë se tjetra. Zdika me janisë për notë. Falemderit shumë që ishte sot. Falemderit zonja Bukurie, falemderit zonja Sadete. Eriston, dhe ne jemi prap nesër, kështu që do t'jemi nga ora 9 deri në 11 të premtën, kështu që kemi shumë se për çka me folë edhe në ditën e nesërme. Definitivisht. Edhe tash, mirë paqeshim. Dihet. Kalofshit mirë.